Unë që të shkëllqenë. Dhe faktikisht, kjo kishë një përpullëtje shumë të natyrshme me atë që ne bëjmë, pasi neve vëmë përballë njëri tjetrit, ekspertizën ose si përmarjen shqiptare, me 170 talente që ne kemi në Deloitte këtu në Tiranë. Dhe kjo, jam lumtur që ndëgjoj që ky bashkëpunim ka qenë shumë i fruqëm, ku stafi jonë dhe njëkohësisht talentet e sipërmarrjes së Shqipërisë mësojnë nga njëri tjetri në mënyrë që si zhvillohen këto iniciativa. Mbështetja e Deloitte-it faktikisht është në fushat e strategjisë, të taksave, të kontabilitetit, në mënyrë që një ide e cila vjen nga sipërmarrja si të konvertohet në një biznes. Dhe për këtu, shqiptarët kanë treguar gjatë këtyre 25 vjetëve, dhe qoftë nga eksperienca ime në vende ndryshme, që e kanë shumë të zhvilluar instiktin e sipërmarrjes. Veç zhvillimi im ynë gjatë këtyre 25 viteve tregon se si ne jemi zhvilluar nga ICI në këtu ku jemi. Megjithatë, po të shikojmë ky zhvillim ka qenë zhvillim kaotik, nuk ka qenë zhvillim i sipas një standardi caktuar në mënyrë që ato burime të shqiptarëve të shkojnë në ato drejtime të duhura dhe jo të prishen dhe të shkojnë në drejtime të gabuara, pasi në fund janë gjithë parat të këtij vendi. Nga ideja të shkosh në një biznes, kërkon një ekspertizë të caktuar. Nga shkojmë nga kjo ide në nivelin e parë të biznesit, dhe nga 0 ose 1000 euro biznes në 100.000 euro është tjetër biznes, nga 100.000 euro në 10 milion është tjetër, dhe nga 10 milion e sipër është tjetër. Dhe në gjitha këto hapa faktikisht kërkohet ekspertizë ndryshme. Dhe ne si Deloitte mbështesim jo vetëm startup-et dhe bizneset e tjera që të akselerojnë në këtë zhvillim nga njëra tek tjetra. Dhe po ta shohësh sfidat e bizneset nga njëra nga tjetra janë të mëdha. Mendoj që si për këto startup-e, sfida që është tani është që si kjo ide ose iniciativë që ka filluar, e cila me sa dëgjova kanë treguar hapat e para të profitabilitetit, të rentabilitetit, të kthehet tash në biznes me mira lek, euro, dollar, çdo që tjetër. Dhe për këtë nuk arrihet bëhet i vetëm. Dhe duhet si ky biznes ose kjo ide të ketë mbështetjen e tregut të kapitalit dhe të detit, të borxhit në mënyrë që këto ide, iniciativa të vogla të akselerohen në hapa sa më të mëdha. Dhe besoj që ne si Deloitte do të jemi të lumtur që të mbështesim këto iniciativa, të bëjmë të vëmë tonë kontakt me botën e kapitalit. Në Shqipëri ka 9 miliard euro që rrinë për banka kot dhe marrë interesa më pak si 1%. Nuk kemi nevojë për ndihmë as nga qeveria norvegjeze, as nga qeveritë tjera. Mjafton që bëjmë një matching të iniciativës dhe të sipërmarrjes shqiptar me kapitalin shqiptar dhe të arrijmë zhvillimin vetën tonë, që në mënyrë që këto iniciativa, nga iniciativa të vogla, të kthehen në motor zhvillimit të vendit. Jam mezi presi që shoh këto iniciativa, që kemi si ne mund të më tej. Faleminderit.